Çdo mbretëresh ka mallështinë e saj, por mallështia e nënës është mbi të gjitha mbretëreshat e botës. 8 Marsi, dita e mbretëreshës nën, për ju nëna dhe motra. Mallështia e kësaj dite bëhet edhe më e veçantë në Art Center Blue Sky. Me 8 Mars, ora 13:00, Art Center Blue Sky organizon mbrëmje mallështore live me këngëtarët e mirënjohur Elizabeta Marku dhe Skënder Xhafa me orkestrën e tyre live. Bileta kushton 2000 lekë të reja për person, ku përfshihen ushqimi dhe pijet pa limit, si dhe pa praninë e telekamerave. Biletat mund t'i gjeni pranë Studio Bravusha në Rrugë, si dhe pranë Art Center Blue Sky. Art Center Blue Sky uron gëzuar 8 Marsin. Ti si shege unë si ftu, natën kena me kalu, goja lën ka me na lishu, mu për ty e ty për mu. Telefon, një djallë shkaj rozër da, a e dini se që kam ta. Shumë